Përkundër vendimit të gjykatës, masa e sigurisë sipas Fazliut nuk është duke u respektuar, tashmë nga pronari të cilit i ka kaluar prona. Nuk është duke respektuar nga subjekti i cili është duke ndërtuar objektin afarisë të banesor në pronën e padecëve, propozuesve, përkundër që ne kemi insistuar dhe kemi kërkuar edhe zbatimin e këtij vendimi, por deri me tani ka hasur në pengesat e vazhdueshme nga subjekti. Betimi për drejtësi më 30 shtator 2025 ka telefonuar pronarin e këtij subjekti, BV, për të pyetur nëse kjo mas po respektohet, por ai me të dëgjuar pyetjen ka ndaluar telefonin. Jemi të trajtuar që çështjen e pronës në privat, edhe në të njëjtën kohë gjykata tashmë ka caktuar një masë të përkatshme të sigurisë. Edhe pyetja jam është nëse kishë mujt me bën një intervistë me juve për me trajtuar çështë çështje, dhe të njëjtën kohë nëse mund më tregu nëse është duke u zbatuar masa të cilën e ka caktuar gjykata. Të nesërmën ekipi i betimi për drejtësi ka dalë në teren për të parë gjendjen. Sipas një punëtori aty, ata janë njoftuar që 3 ditë për ndërprerje të punimeve dhe se janë vetëm duke i siguruar mjetet e punës. Na jemi të mbledh aletët. Të mbledh për me ecë? Po të paluë. Për mos me punu. Që sa ditë keni punu këto? Ne kemi punu mati. Që sa kohë njoftu që do të ndërprej punime? Që 3 ditë. Nga punëtori, ekipës i thuhet të presin, pasi pas disa minutave në vend punishte, paraqitet edhe pronari BV, por ati i pengon mikrofoni dhe insiston se nuk dëshiron të ingjizohet. Po ne po marrëm pyetje që se keni respektuar deri tash masën e sigurisë. Po ne po marrë zyrtarisht. Me qenë se ju vendimin e keni pranuar para qysh një muaji, pse se keni respektuar deri tash masën e sigurisë? Avokati Fazliu thot se për mos respektimin e vendimit kanë ndërmarrë hapa ligjor, duke njoftuar edhe stacionin policor në Graçanicë dhe inspektoratin e ndërtimit. Betimi për drejtësi ka dërguar pyetje në stacionin policor në Graçanicë për të marrë një përgjigje nëse kanë dalë në terren dhe çfarë veprimesh kanë ndërmarrë. Sipas stacionit policor në Graçanicë, më 5 shtator 2025, pala MB ka raportuar për vazhdim të punimeve dhe njësia policore ka dalë në vend ngjarje rreth orës 10:30, por sipas tyre nuk ka hasur në asnjë punëtor apo firmë duke punuar, por brenda objektit ka pasur material ndërtimor dhe vegla pune dhe në vend ngjarje janë bërë disa fotografi ku vërehet se ka pasur punime të freskëta. Sipas policisë, pala deri më tani nuk ka bashkëngjitur ndonjë aktvendim të gjykatës që i obligon ata të veprojnë sipas detyrës zyrtare. Megjithatë, betimi për drejtësi ka siguruar emailin drejtuar stacionit policor në Graçanicë, ku është edhe aktvendimi i gjykatës. Kurse nga inspektorati i komunës së Graçanicës thuhet se kanë marrë të gjithë hapat ligjor, duke mos komentuar më shumë, pasi sipas tyre rasti është i vjetër dhe kompleks.